Po ashtu ndalohet edhe hyrja në xhami për ata që janë gjunub. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith të cilin e transmeton Ibn Majah, inna al-masjid la yahillu li ha'idhin wa la junubin. Xhamia nuk i lejohet, do të thonë, të hin, të arrin ajo që është me menstruacione, do të thonë gruaja që është me të përmueshmet, e as nuk i lejohet edhe xhunubit, atij që është në gjendje të papastër.